Da, sepse... kërcia ka qenë që në 2014, nësë unë jam dëshmitar, unë jam aktor i lozë në 2014. Kjo da kërcia ka qenë që atëherë, që do jepet e diramës jo, mund të jenë bëje që atë doje. Atëherë se kuptova. Jam dëshmitar unë. Po pse ishte kjo da kërcia? Atëherë se kuptova, por tani e kuptoj. Pra tani ka qenë një pak i heshtur, por nështë ta kam shumë për qështën e dosje. Ja, Lulizim Basha, e, unë jam dëshmitar. Unë se kam kuptu atëherë. Në momentin e hapjes procesit, unë kam dërzu një material se si duhet ndaje për shembull Kuksi. Sepse ka disa parime se si duhet bëhet ndarja një në ana gjeografike e territoriale. Nuk u respektua asnjë parim në 2014 se si, sepse duhet të shohet etniciteti i popullsisë, duhet shifet konturimi i marrëdhëniet historike, ekonomike e tjerë me radhë dhe konfigurimi gjeografik a është i përshtatshëm apo jo. Vazhdueshmëria. Po, pra do të këto parime vendosin në fillim për shkute ndarja territoriale dhe për shembull unë kam propozu në takimin e parë, unë kam qenë podium me Zotin Basha në 2014 në janar, dhe në një sallë me 300 veta, ftha Lulzim Basha nuk do marrin pjesë, nuk foli asnjë, u fol vetëm dy qara Mameta, sa të poshtër janë. Unë kam kundërshtu, kam thënë, çfarë bëjmë, jemi ty afal. Nuk ka pas asnjë zonë, nuk fliste asnjë person për elementet se si duhet realizohet reforma, edhe çfarë duhet bëj. Dhe në atë moment është vurë e qartë që Lulzim Basha darjen territoriale po ja falte. Dhe unë i kam thënë ligjërat drejt në atë takim, në 15 ka që u majtë takimi, në qofë se ne nuk marrim pjesë, ne po ja dhurojmë. Se mos pjesë marrë, ti du të marrësh pjesë, debatosh. Ti nuk mund para gjykosh e të thush që jo, do e bëjnë me ile këto. Po ti verifikoj, e boju pjesë që të verifikosh pikrisht ato që fara ato do të bëjnë në mënyrë një arshme ose me hile. Pra, edhe e dyta që ishte gabimi më e madhë, jo vetëm ndarja, po ishte diskutimin lidhe me legjislacionin, se kjo është edhe më rëndësishme. Ibsen, ti thua që atëre bëri gabim Basha që nuk bëri pjesë. Jo, gabim më e punim me qëllim. Po, po, dakor, po sot ishte prezent, A mund ta vazhdoj pak të... Me mos... Jo, jo. A mund ta vazhdoj vetëm pak të... Janë këmbyrë me njëra tjetërën. Pak në heshtë. Po nuk u këmbyrë, ose po t'ishin këmbyrë, do ishin miratuar. Jo, pra dosjet me... Hapja dosjeve me reformë. Pra dosjet favor për reforma, votojmë reformën e heqim reformë. Po opozita, qarë fito opozita nga dosjet? E, qarë po fiton? Po ato të cilat i thamë në pjesën e dytë. A ta vazhdoj defektin e... Trajtoj, po nuk e ranë kokë, tamam. Ndarja e dikushme me komuna ishte një ndarje që ishte drejt për drejt i për afërt pushteti lokal me qytetarin, po s'kisha asnjë lloj mundësie për ta ndihmuar qytetarin. Kishte, kishte buxhetet. Kishte. Shifë, mu nuk ishte punojës, komunat u varfruan pjesa më e madhe. S'kishin punojës, punojës sociale, punojës për pyjet, jo, domethënë, nuk e ofronin dot shërbimin sepse normalisht ka një mungesë burimesh njerëzore.